Professionnel d'intervenir au terrain cyclique, la carnet de son nom d'Alem, ni dit pas que c'est ligne, va dans une question de ce que dès le just janvier, va se dit à les critiques pour une atmosphère qui brûle avec la dira festa. Pour discuter pour ce problème on va trouver le studio Miron Chacon, chef à peu près tant que dit Thomas Saxo Mironi et catéchisme na kisno de doxe citare. Si est posti ordinaire. Pour Jésus sur le stade. Pour Jésus sur le stade. C'est you qui ni scafo. Ka ndjallu shumë diskutime, dhe një anestetësis, ku neve në kushtë e tuta kemi që kushtë që nërën prezidë të Shqipëri, automatikisht merë në anestetësin. Qa ka ndohë? Ka ndohë e që duhet ndonëte, si që tha dhe juve, shumë komo për para, që kërëpëshkopa Anastasi, i cili erdi në Shqipëri në vitin 91 si eksark i dërguar nga patriarkana ekumenike, për të parë gjendjen ku ishte katandisur kisha ortodokse ato që falë Shqipërisë mbar regjimit totalitar ateist komunist. Ai erdhi këtu dhe qëndroi për një vit dhe pa që kisha ortodokse ato që falë Shqipërisë në atë kohë ishte inekzistente, domethënë shkatruar jo vetëm struktura saj, domethënë po ishte shkatruar edhe gjithë mënyra organizative, nuk kishte njerëz. Ai gjeti vetëm 13 klerik këtu, të cilët ishin në moshë të thyer, dhe asnjëri prej tyre nuk mund të bëj kryepeshkop, sepse që të bësh kryepeshkop i një kishe ka disa rregulla të kishës. Do të jesh një burr i pamartuar, do të kesh eksperiencë e tjera. Dhe nuk u gjen një njerëz për shtatsh. Mbas një viti, pastaj ai vajti në patriarkat dhe gjithë relacionet se çfarë gjendje ishte kisha ortodokse atë që falë Shqipërisë, por besimtarët asaj kohe, duke parë të kryepeshkopi një figurë ikon të Krishtit dhe një apostull, sepse në atë kohë ishte misionar në Afrikë. Dhe më thënë, aji nuk ishte lidhje me kishën greke, si që shumë njerës të orë. Aji se misionar në Afrikë dhe... Po, që si kemi thënë më shpejt, shtë gjerë? I kemi thënë sa e, po nuk ka veç për të gjuar. Në thënë, qarë. Kemi thënë sa e, dhe u bëndë si të lotëshëm, po të një do t'i themi, gjithmonë. Dhe që andej, patriarkane ekumenike, jo kisha greke. Sepse patriarkane ekumenike, quhet kisha mëm, ajo i dha Tomosin kishës ortodokse ato që falë Shqipërisë, që bëri, i më zotë Kristofor Kisin, që bëri kryepeshkop kanonik. Pra, filloj përpjekja për ato që falin, me Fanolin, Visharën Gjëvarin, pastaj kanonikisht, u morë në 37-ën, u morë nga Tomosi patriarkal, nga autoqefalia. Atë që një kish autoqefale, por kjo kish autoqefale, si shtash, u bë inexistente. Atëre, populli besimtar, me një përfaqësim të klerikëve, asaj që ishin mbetur dhe laikëve, shkuan në patriarkan dhe kërkuan që eksarku të mund të jetë kryepeshkop kanonik i kishës ortodokse autoqefale Shqipërisë. Dhe pasi u pa kjo si një nga alternativa më të mundshme të kohës, u vendos dhe u zgjoll që episkopi Anastasi të bëhet kryepeshkop kanonik i kishës ortodokse autoqefale Shqipërisë. U bë 24 qeshur në 92 dhe në dy gusht u bë fronizimi këtu. Që nga ai ko, ai është kryepeshkop kanonik i kishës ortodokse autoqefale Shqipërisë sipas gjithë rregullave që ka kisha ortodokse në gjithë botë. Është e drejta e besimtarëve tuaj, është e drejta juaj, se dhe shumë njerëz dasha mirës ose dasha keq, do të kuptojnë që kisha nuk është një organizat që do ta bësh ti siç të intereson ty. Kisha nuk është një OJQ. Kisha nuk vendoset nga ligjet e shtetit. Qa, më duam disa statistika më shumë. Po, ishte 13 sa ini sot. 150 krejt. 150 krejt. Po, sa kisha keni riparuar ose keni risjell, sepse ka investime nga e para. Po që kështë këllëtyr në kortë, në përmet në shumë e shumë qytete, ke kisha shumë modern. Edhe në lesë kam. Po, edhe infrastruktura e gjithë kishës sot, që është ndërtuar gjatë kësaj periudës, mbi 470 ndërtesa, 150 kisha të reja, mbi 100 edhe numrat që mbajmë më të rindërtuara, monumente kulture të rikthyer në gjendje. Të cilat kanë kosto më të madh se kisha, se ishin në stacë. Ka azhuar kisha ortodokse për monumente 10 milion euro. 10 milion euro. 10 milion euro. Të cilat kanë ardhur kontributi, besim pa. Dhe çfarë bëhet? Gjithë këto kontributi e kisha dhe shteti mban taks kishës. Qartë. Do vite kjo. Kam pas këtu para një dy javësh, atë përgjeshin ose njeriu që e ruan kishën e Lavos Kryqit. Ai dha një alarm, pse nuk e merr kisha ortodokse? Çfarë ka ndodhur me disa nga objektet më të rëndësishme? Po, ka ndodhur ajo që shteti nuk po, si them, nuk po zbaton marrëveshjen që është bërë ndërmjet kishës dhe shtetit. Është bërë një marrëveshje ratifikuar kur ka qenë presidenti zoti Bamir Topi, që të gjithë pronat e kishës që mbajtën padrejtisht nga regjimi ateist komunist,
dhe mbajnë akoma sot, dhe tjetërsohen, përfitohen, jepen dikujt tjetër, nuk i kthehen kishës. Kisha, me këto mbajnë ekonominë e saj. Dhe këto janë prona të dhuruar nga njerëzit, janë prona të dhuruar me besim, janë prona e Zotit për. Akoma në Shqipërinë kemi një arrogancë ndaj Zotit. Çështja e pronës në Shqipëri është një problem shumë i madh. Shumë i madh, por këta shtetarë nuk kanë gjetur pronën me Zotin, a kupton deri ku shtojnë? Është më keq akoma, sepse kemi muzeun në Luvrin në Barat që unë nuk kush vetëm me Juve. Është edhe me pjesën e Mandurit, edhe me Labovën e Kryqit, Ai më tha mua planohet gati po bie. Po është bën një restaurimi, por çfarë bën? Shteti kur ose Ministria e Kulturës kur restauron këto kisha, pastaj fillon një zopon. Edhe i tjetërson, edhe thotë do t'i bëjmë pasare la mod, dhe do t'i bëjmë për koncerte. Për shembull në kishën e Labos Kriju, bëdhe një incident, profesor kishën romano-katolike, bën një liturgji atje, pa lejen e bekimin e kishës ortodokse. Dhe kjo krijoi një incident ndërmjet dy kishave. Do të thënë, shteti në papërgjegjshmërinë e saj, na krijoi probleme edhe në harmoninë shtetare. A kupton çfarë do të thotë? Ta bëjnë si zotrim. Po kjo është një arrogancë. Ja, është pas gjithë kjo punë. Nuk është në kushtet tonë. Jo, nuk janë kthyer prona. Këto prona duhet kthyer kishës. Edhe thonë që monumente kulturës kisha ortodokse i ka lënë pas dore. Si i ka lënë pas dore? 10 milion euro t'i japësh ti. Edhe marrim me taks, na merr taks shteti kur ne investojmë atje, kur ne investojmë, dhe këto monumente kulturës nuk na kthejnë dhe lihen të prishën. U deshë që zoti i nderuar janë në natës të shteti, të thoi që do jetë një faqësu shqiptar, ose një pasarësim dhe një shqiptar, që të cilëshin shumë nga që. Kemi neve të gatshëm njërës nga këtë kondigent, 150. Këtë para një. Ai nuk e ka thënë këtë rralë, e ka thënë gjithmonë. Po këta s'ka në deshë, po të gjuhat nga që për para. Duar vijet? Ne do të atje të bishë Boris gjithmonë që të gjojmë. A i gjithmonë këtë e ka thënë, shiko, që ku erdi Kryepiskopi? Që kërë e Kryepiskopi, a i erdi me qëllimin misionar, si Apostu Pavli që erdi në shekullën e parë. Apostu Pavli ishte një jude, i cili erdi nga Jeruzalemi, kaloi në Durrës, në përmjet rrugës Egnatia, dhe këtu që në shekullën e parë, a i ndërtoj kishën ortodokse të Shqipërisë, sepse kisha nuk është shqiptare, kisha është e Krishtit. Dhe Kryepiskopi Anastas e ringjalli këtë kishë, që prej shekush ishte ekzistente në trojet e Shqipërisë. Dhe gjithë qëllimi i tij ishte që ai të vendoste klerik shqiptar, sepse kjo është logjika. Ai thotë ne nuk erdhëm këtu të bëjmë një koloni çan. Ne erdhëm këtu ndërtojmë një kishë që vetë besimtarët e vendit ta drejtojnë atë. Dhe çfarë bëri ai? Çfarë bëri? Nuk çovi njerëz të arsimoj jashtë. Po ngriti këtu një akademi teologjike. Pa, sot kemi një akademi. Unë aty kam studiuar, unë s'kam studiuar jashtë. Okej, kuptoj. Dhe kjo akademi teologjike ka prodhuar këta klerikë, pra që themi sot 150, që kemi mitropolit shqiptar, episkop shqiptar, dhe të gjitha përpjekjet janë që vetë shqiptar në maturinë e tyre, kur të piqen dhe kur të jetë koha, ata të marrin kishën. Ne nuk mund të themi kryepiskopit ik ti tani, na bëj gjithto dhe ik largo, ose visti me palir, si thot... Ata mund dias, në diktu e Shqipëri ishte indian, e në kishën katolike dhe nuk e përmundi njeri në Shqipëri. Po pa pa... Dhe të ribojnë, në gjithi gjatë kisha, kemi shumë vajqësus të Vatikanit, janë kurë italian... Edhe ai që u vendos tani, nuk është shqiptar. Nuk është shqiptar, shumë tashi, nga matë, pra... Vetëm të godasim kishën ortodoksë, edhe kësër grek, nuk i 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 grek, Po, problemi është që ti do të mbrohesh. Por, kryepiskopi thot një gjë. Shprehje lapidare. Ata ne qëllojnë me gur, ne me këta gur thot do t'i mbledhim, do të ndërtojmë një kishë. Shiko, Krishti thot mundet të keqen me të mirë, urrejtin me dashurinë. Në qoftë se kryepiskopi është deri këtu, është sepse ai ka ndjekur parimin ungjillor. Do të thonë, falë armikun. Bekoj ata që mallkojnë. Lutu për ata që të përndjekin. Këtë ne ka futur dhe neve ai. Dhe kisha vazhdor dhe lartësohet, të tjerët ikin, kisha është aty, a ishë aty, dhe këte që edhe Ilir Meta, presidenti, që u veprosi një pushteti, dhe të drejtë. Ma ndurë edhe këtë ideisë, po edhe këtë thëni edhe me një diska zyrtare për Ilir Meta. Po, për mua Ilir Meta ka bërë një nga veprimet që e ka ndëruar. Atë personajsh po ka ndëruar shtetin shqiptar,
nuk e bën 5 president që ishin përpara tij, nuk ishin kurajo, nuk e di pse, po edhe ne kuptojmë në këtë vend jetojmë, këtu ka shumë rryma, këtu ka shumë grupe ekstremiste, ndikime, Shqipërinë kërkojnë ta ndukin nga gjitha krahët, por çështja është Ilir Meta, bravo i qoftë, ai nuk u ndikua fare nga këto dhe bëri atë që ishte e drejtë. Që këti njeriu që ka dhënë një kontribut më të mëse gjithë shqiptarët në Shqipëri. Do të mbyllun me një shok do shkoi haha tek Zoti, tot populli. Në vendimin e presidentit për secilin e anulacionit, kryepeshkopi ishte akademik dhe post kontestimeve të klerikëve, ai e meriton. Të gjitha aspektet e veçantarit të tij. Unë besoj se fe tjetër, në fe tjetër sot jam në fe tjetër, po respektoj. Atë madje kur e kam takuar, kam bërë gjestin e përuljes kur ai më zgjati dorë. Nuk e ndarë. Nuk e ndarë. Nuk do të komentoj tjetër. Faleminderit që të kisha studio Viron, Viron, edhe është kënaqësi unë jo se kam afeksion se ti e Gjirokastrit, se një nga emrat më të ndjerë, ose që ngjan më shumë besim tek besimtarët ortodoks, por edhe në Bektashin në këtë ditë. Detyrë bëj. Faleminderit. Faleminderit juve. Në rrugë sikur shkurt dhe pre unë isha me Miran Çakon, përgjesin e zyrës katekizmit, sepse do të qëndrojnë besnike dhe këtyre kategorizimeve, të cilët kësa rada me kanë dhënë një krisë që lindje, krenë ndryshe nga të tjera. Shumë herë më pajësore, shumë herë me mesazhe, edhe pse këj popullë shumë e varë. Falem dhejë për mëndje. Garancia dhe cilësia e produktit, asistencë dhe konsulencë në arkitekturë, si dhe zbatim e montim nga kompania në afatet e caktuara. Produktet tona i gjeni kudo në Shqipëri, Kosovë, Greqi, Itali, Maltë të Zi. Ardeno, arti i mobilimit. E keni dëgjuar? Faturat e energjisë elektrike mund t'i paguani pa humbur kohë. Me zero komision në çdo agjenci Unionet Western Union. Dhe jo vetëm, mund të verifikoni online pagesën e bërë, apo të informoni mbi detyrimet e prapambetura dhe kamat vonesat, në çdo orë të ditës, çdo ditë të javës. Unionet Western Union, kudo dhe kurdo planuani. Personalit ndërruar të rishikus, pa jure pa dalje, unë kam lexuar sot shkrimin e Vatës Lubojnës, e kam diskutuar me shumë miqë, që edhe Vatës Lubojnë dhe Ani Bushati, janë një të metodologi. E qëllojnë me gu ramën deri sa i të vërduar në kokë, ma së nëja ta janë aqë ortak dhe aqë misa se kejde. Kam asë kas nga shkrimi ti që thoshte që Shqipëria ka votuar drejt kundër Amerikës dhe më ka dhëmbur. Për të diskutuar për problemin, unë kam ftuar në studio një njeri që unë besoj shumë nga fjala e tij. Kam ftuar kryetarin e Partisë Ballë Kombëtar Demokrat, zotin Artur Rossi, zemër në studio. Faleminderit, ftesë. Dua shpejt e shpejt turi
ma komento vota e Shqipëris në pro të ashtëqyres bëshkime Europian, po bërnda së këtë vërtet. Unë do thoshe që vota, në fakt, duhet të orientohesh për të bërë një gjest politik, sepse vota është një gjest politik, në i famë, nuk është thjesht një votim aritmetik që bëhet atje, në OKB. Duhet të përputhesh me interesat e kombit. Dhe kushdo që mundohet të justifikoj votimin e gabuar, bën gabim për mua, sepse shkon kundër interesave të kombit. Çdo thotë kjo? Do thotë që nëse ne do të hidhim një sy historisë son, dihet që në 1920-ën ka qenë Wilson, ai që stopoi të paktën këtë Shqipëri që ne kemi sot. Pra, presidenti i Shteteve Bashkuara të Amerikës. Vim më vonë me Kosovën. Sërish janë Shtetet Bashkuara të Amerikës, të cilat mundsuan pavarësinë e Kosovës. Pra do të thotë që kanë qenë veprime determinuese të Shtetet Bashkuara të Amerikës për ekzistencën e kombit tonë. Marrim një gjetje, zot Artur. Sigurisht mos ishte Bostilli, jo do ta kishin thyer në Palestinë ku ata serbët Kosovën, sepse ata kishin një kafshë të gojë. As i kujtohet, dhe vetëm për të minjoje, që ata kanë bajtë njështë të Kosovë, që nga në thënë të adërinë sot, të papreku. Dhe ne me të nga kishin bërë salat, unë thënë që vota e në dhëtë të sëndyshe. Jo, unë marrë shkas edhe nga përmemoria që ka bërë prezident Wilson, mi tatë Frasli, për ekzistencën e Shqipërisë. Ma thuaj, më intereson. Po, mi tatë Frasli ndryshe nga, sigurisht, nga elita tjetër politike për pjekjet, por duke që që ishte mirë formuar, i ka dërguar në 1919-ën një promemorie prezidentit Wilson, ku kishte detajuar edhe me hartën e rajonit të Ballkanit dhe i argumentonë se pse duhet të ekzistoj ky shtet i vogël i Ballkanit. Për hir të së vërtetës, me tatë Frashëri, dhe këtu është gjithë origjina e miqësisë Shqipëri-Amerikë, ka qenë i pari që ka orientuar një fanure kombin tonë drejt një misie që nuk kishte interesa në Ballkan, pra drejt Shtetet Bashkuara të Amerikës. Dhe thelbi i misisë që ne kemi me Shtetet Bashkuara të Amerikës është kjo. Pra është drejtimi ose përgjigja që prezidenti Wilson i bëri për memorjes që i drejtoi mitat Frashëri. Dhe në 1920 prezidenti Wilson reagoi dhe bërit paktën këtë Shqipëri që ne kemi sot e njohu dhe nuk i la vetëm të kemi njohu e neve vëtë dhe ta kemi sëgur. Absolutisht. Pra, ka të bimi ekzistencë, një qështë ekzistenciale. Këtu mbaron është dojë gjohë, pëse. Për deri sa, dikush mund të thotë që po shiko, se Europa në jemi pjesë Europës. Këto janë... E kemi Polonin, Ungarin, Rumanin, Bulgarin... Këto janë rektifikime, që këto janë... Absenuar, në dhe zhjë... Këto janë votoj Anglia, që Anglia ka problemet e veta, dhe nuk ka asë problemin tonë, mund të ketë një emocion të momentit për të treguar që dhe ne jemi bërë lider, ne nuk gjukojmë se qarë bënë Anglia, qarë bënë Franca, nuk jemi akoma ato një vëndë, që ne gjukojmë... Që ne, pra Europa, ja, ta them dhe këto, se si jemi në ndojë, Europa kërkon të i thotë që e bashkërat e Amerisë që edhe ne jemi një farmër auton nëmë në ato vendimarjen tonë edhe jemi dikushët në këtë demokraci që predikon Donald Trumpi që zdo kush duhet kërë individualitetin e vetë, ne jemi individualiteti që predikon të i vrapë me këtë mirë po, zdo të thotë kjo, do të thotë që Shtetet e Bashkuara të Amerikës është i vetmi vend në botë që shpërndan demokracinë në mënyrë të njëtrajtshme dhe pa kurfar interesi. Ata që thonë se Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë interes për naftën, për ata apo për këtë, janë thjesht demagogjira. Që që në këtë kontekst, ministri jonë jashtë apo Shqipëria ka votuar gabim. Pasaj, Palestina e ka njërë Kosovën? Jo. Atëra për kush është qasja? Për qatë duhet votosht i provë? Pastaj, nuk është një model Palestina që ne duhet të amarim tash për të i dhënë votën e këmëton, nuk në do të gjukoj unë. Qartë, që janë këta lojë gazetarës që janë vërë në mbrojtjet votës e qeverisë duke shkelun me kemë zdo lojë arrive politikës që është me qipëta? Këto janë thjesht ato gazetarë që
njësojnë opozitën me mazhorancën, pra për të krijuar idenë që këtu të gjithë njerëzit janë njësoj, të gjithë janë vjedhin, të gjithë janë pis, të gjithë s'kanë moral, dhe në këtë kontekst në fjalë ishte bëjnë në mënyrë tërthorazi qeverisë. Pra nuk kanë moral për të thënë që jemi ja. Pro qeverisë, por në mënyrë të tërthort janë me qeverinë. Pra kjo ne jemi mësuar me këtë që qeveria ka kapur çdo lloj zëri, edhe të veçuar, edhe çdo zë mediatik, edhe në fund funit për shkak të këtyre hiri politik që hedh në publik. Po qeverisë, pra, ne kemi një lëngat qeverisë, ne nuk kemi qeverisë të mirë fillë. President Republikës, bëri mirë që i dërgoj letër Trumpit, apo opozita bëri mirë që u shpreh hapur dhe qartë për qëndrimin e saj? Po, i e detyruar, për dhe i saj e në fushën e lojës politike, i detyruar ma qëndrim politik, që që unë them që opozita bëri shumë mirë, edhe në fund funit, kur ka qenë zoti Berisha ka abstenuar erën tjetër, pavarë se këta janë munduar ta anezëmojnë, edhe, pra ka matur qëndrim korrekt, me shtetë bashkurat Amerikës, si miku mi madh, të cilit i detyrojmë ekzistencën tonë, edhe ne nuk mund të marrim qëndrim me proruse. Pra këta kanë për shkak të emocionit që kanë për shkak të etërve të tyre, edhe këtu mbaron gjithë filozofia. Zoti Rama me shpirt dhe me mendje është prorus, për pragmatizëm mundohet ose të leshin një amerikan apo prorus. Po, qartë. Deri ku shkon anti-amerikanizmi në Shqipëri? Është popullor apo është i qeverisë? Jo, nuk është popullor fare, absolutisht, është i lokalizuar, pra është vetëm tek bloku, brenda blokut, dhe pasusve të tyre nuk ka... Ata kur janë në pushtet e ushtrojnë edhe... 95% po, në mënyrë qeveritare... Ata që mbështeten gati dhe reformën për drejtësi, pra sepse mendoj që reforma për drejtësi u njësua nga Shtetet Bashkuara të Amerikës, në këtë kontekst me gjithë shqiptarët, nga sondazhi juve, e mbështeten 95%, por çfarë bën? Mbështeten besimin që kishin Shtetet Bashkuara të Amerikës, dhe kjo situata, pra ne kemi një grup të vogël politikanësh të cilët nuk janë pro-amerikan, por nuk kanë taran këtu në vëndin tonë, do dështojnë dhe dështimi vjen. I qeverisë, sigurisht, qeveria ka dështuar në ekonomi, për shumë marim s'kasën edhe nga protestën fundit, për zhjene kërë përgore, për shumë, një ministri i qeverisë, një deputet, më falë, i qeverisë kryetar komisioni, për mos e thënë emrin, u shpreh se nuk protestohet për shkak të ekonomisë të mjerimit, por protestohet për krye përgorin. Pra këta legjitimuan që këtu ka një mjerim që ka ardhur për shkak të qeverisë së tyre. Dhe kanimi i parë institucional, ligjor. Kështu që pra këta kanë dështuar me qeverisin, dhe s'ka se si besë, nuk bëhet në demagogji qeverisin. Prindrit e tyre e shtyn dhe pam, se si e shtyn për 50 vite, diktaturën, edhe ku shkuan shqiptarë. Kështu që edhe bitë e tyre nuk mund të hedhin më shumë se gjysmë hapi se sa prindë e tyre. Sa që një të mbajmë ne si gazetarë, ose unë personalisht, kur e shikoj që presidenti Berisha thotë që ambasadori Lush, presidenti Edi Ramës, të shëtë vështë të Amerikës, jo presidenti Amerikës në Shqipëri. Kur a i skallën pa organizuar protesta edhe për LKPD-n, dhe kur vim puna për një votë, ka që këshu, eshte. Sigo, unë nuk i di arsyet, gjdo ambasadori di vetëm arsyet e vetëm, edhe në këtë kontekst nuk kam qefti të... Qatë komentarë. Por mendoj që nuk është parësve. Pavarësi se opozita mund të shpretë këtë shkretë normale, për gjdo ambasador, por unë them që ashtu si shkunder gjdo njeri ka arsyet e veta kur vepron, edhe ambasadori ka arsyet e veta në raport ndoshta me realizimin e disa gjërave objektive që ai mund të ketë në fushën e diplomacisë, për shembull për shpejtimin e reformës drejtësi, pavarësisht nga defektet me ata që janë, pra nuk duhet parë me shumë për mua, duhet parë më çlirët sjellja e ambasadorit. Nuk duhet parë kështu në llogore me 100% me Partinë Socialiste, sepse ato mund të jenë taktikat dhe probleme diplomatike për të arritur diçka dhe pastaj për të shtyrë më tej në rotacionin politik që do të bëhet do të jetë së shpejti. Dhe unë them që ambasador një miku im që nuk jeton sot thoshte që në mënyrë figurative sigurisht zbret nga avioni zbriste një agent i Shtetit Bashkuar të Amerikës që ishte për të rrëzuar sistemin po themi ne ose për të rrëzuar këtë kryeministër që sot. Edhe kur do ikte takon tjetrin. Dhe i thot pse ke ardhur? Po rotacioni u krye, u ka marrë të rrëzoj atë që juve ngritët. Pra, kjo do të thotë kjo? Kjo do të thotë që
Shtetet e Bashkuara të Amerikës kërkojnë një demokraci të mirëfillë këtu. Pra nuk mund të bëhet se ne nuk kemi as nivelet thonë që të qeverisim 12 vjet si Merkel apo 16 vjet apo si vendet e tjera të Perëndimit, sepse nuk kemi centralizimin e votës lirë. Kështu që këtu mbaron çdo gjë, ne nuk kemi as kulturën, sepse edhe sjellja ndaj pushtetit. Po është kultura ajo. Po çfarë është kultura? Po kultura është mënyra e sjelljes në mënyrë kështu rituale. Pra ne nuk kemi, ne nuk kemi stabilitet të sjelljes së kulturës politike në shtatin demokratik. Kështu që në këtë kontekst, më thar, ka ngërçe, ka vazhdim të psikozës së shkuarës, edhe unë them që se Bashkuarat e Amerikës me inteligjencë po luajnë rolin. Ambasadori tjetër që do të vi, pra në kontekst, do të sigurisht që do të jetë 100% pro opozitës, sepse është pro demokracisë, jo se është pro opozitës. Kështu që unë nuk kam ndonjë merat në këtë. Çfarë vjen drejtësisë shqiptare ose reformës kjo lloj prokurore? Ajo mund të mos i vlej asgjë, por duke parë unë mendoj që koha nuk u humb aty, edhe këtu hynë ambasadori, pra ambasadori e donte shpejt dhe në një kohë rekord për të mos humbur kohë për reformë, pastaj nuk ka rëndësi se kush cënohet për momentin, është një gjë, sepse reforma shikohet si një gjë që efekt mbas 10 vjetësh, nuk shikohet, ne dim që dajë do të filloj që nesër dhe do të lëvizi prokurorët dhe do të vendosi prokurorët që i ka dhenë me listë zoti Rama. Kjo dihet. Por, ne jemi politikë edhe për të duruar, në i falë mënyre, edhe për të fituar moralin, që mas një hapu të shkurtër kohor, ne të themi që kjo krye prokurorë dështoj dhe do të ndëruar shpejt. Sepse shumë shpejt, do të vi momenti që ne duhet të ngrejmë zërin për ta ndëruar këtë kryu përgore dhe për të funksionuar sistemi të rrisis ashtu si shkunde e ka votuar të dy parë. Ajo sot ka tërën e parë. Sota është një gjukatë në ekinën e të rënda, o do dhe nga burgo të rrejë brënda, që nëse a i del, do thotë do se të ajirin dhe dhëtë. Absolutisht, unë nuk kam në një besim, të them të drejtë, sepse nëshë është do kësha dalë të protestoja, sepse nuk ka se si një prokurore të zgjiret nga qeveri, për të mos thonë që gjithë kandidatura, ishin gjithë aktivistëve dhe ishin, nuk ka nësi kësë gjithë, këdo që zgjedhesh ishte qeverisë. Dhe po të vëshë rem, dhe kam ide që këto pjesë të kandidatura dhe qishin, dhe shë do të integrohen nga kërë përvori e re. Dhe kjo është një skem që ka përzë të rama parë, do të marrë në postë. Gjasë nga se gjithë ata që filluan të garonin, a i vlerësone, absolutisht e vlerësime personale të zonjë dhe për të arritur, por nuk ka shpëtim. Nga reforma drejtësi nuk do të shpëtojë. Pra, unë besoj të kë reforma drejtësisë, si sa do të cënushme, që ajo po fillon, unë besoj se ajo do të vinë në linjë të vetë dhe zoti Rama me të ti do të dështojë, sepse është në kaun e kundër të demokracisë, dhe nuk besoj që ka njëri që kurecën drejtë rrjedhjes demokracisë, vërshimi i saj nuk e rëmben. Kështu që në këtë kontekst, jetrit e vetë dhe zoti Rama, vendin e ti do të ketë. Dhe problemi kur qeverisë është që çfarë vendi do të kesh masi ti kesh, dhe në historinë politike të një vendi. Dhe unë besoj që për këtë duhet të ketë njeriu një lloj ambicie. Një lloj ambicie. Pa, nuk duhet të ketë manira e mendimeve të spiralës fundit të errët të mendjes së njeriu, siç kundër e kanë kryesisht njerëzit që pse jo e kanë mendjen çdo ditë ke mbledhje pasurisë, kur e shikojnë pushtetin si plaç, kombin si plaç, e shikojnë atua se kanë të virdikin e Zotit për të bërë çdo gjë, kur kanë pushtetin, edhe hapi bive do të jetë sa jetërve këtyre, këtë e kanë bindje. Pa të shikojnë për te Janolavës, për te vendimit të Zotit Meta, përveç kishës katolike, e cila është stabilizuar dhe s'ka probleme, se që ashtu, kisha rëndonë komunitë musliman, edhe ortodoks, janë të anatemuar, nuk janë stabilizuar, janë gjithmonë në periut sismike, në tërmeti. Në komunitetin musliman, të 20 gjami jashtë ligjit, jashtë komunitetit, në kishën ortodokse, janë ulatës ishtë të pritës në këtë, duhet ishte një shqiptar. Qëfar ndodhë, si mas të e? Unë do të thoshe... Vëtë më alizur me të qasë. Ajo që gjithë thonë, që shikonë, ne kemi një paqe fetare midis gjithë besimeve, jemi i vetmi vend në botë që duhet ta predikojë politika. Është një falsitet. Në fakt sot ata gjiluan që sot ta bëjnë një mes. Çdo thotë, do thotë që gjithë shqiptarët pak a shumë nuk besojnë në Zot, nuk kanë qasje besimit fetar, që është kjo lloj tolerance, ëh, për politikë të vërtetës.
Pastaj, edhe kjo e besimeve, këtu ka patur një goditje të fort nga regjimi diktatorial. Dhe në këtë kontekst, nga kjo goditje, besimet e ende nuk po e marrin veten. Dhe kultura demokratike ndikon në fjalë. Ky shtrat demokratik që ne kemi, në gjithë shoqërinë, sepse edhe feja nuk mund të dalë jashtë, edhe në këto lloj dotesi, pra nuk do të jetë oratun politikës së gjysë hapi mbrapa apo gjysë hapi para. Kështu që ata nuk mund të bëjnë një shujt të veçantë. Sepse shtati shoqëror ky është, dhe në këtë kontekst do të thoshë që janë këto probleme, mbase me kalimin e viteve të lirisë, sarjes lirisë, së mendimit të plot, të qytetarëve shqiptar, besoj që edhe këto besime do të zënë vendin e tyre, do të jenë më në lartësinë e duhur në këtë mënyrë. Pra do të jenë lartësinë shpirtërore, sepse feja këtë ka ndryshe nga besimet politike. Lartësia shpirtërore është ajo. Deri më sot ne nuk kemi lartësinë shpirtërore, sepse varfëria, në fjalë, nuk të lot që të shkosh me fjalë aty. Kështu që fundesa vemi të gjithë kishë lacit. Fundesa nuk kemi të rëtuar. Ata bën besimtar vetëm për shkak të ekzistencës jetësore. Kështu që nuk kështu që varfëria ne nuk na lë. Varfëria, ekonomia sjell lirinë e individit, sepse sjell lirinë e tregut e kështu me radhë, pra tregon edhe ngritjen e niveli ekonomik, tregon edhe ngritjen e nivelit mendimi, sepse gjitha zhvillimet industriale kryen hope e fundit, zotë jashtë, gjithë politik do të kemi, po shkurt. Gjithë politik do të kemi. Po, unë them që shpresoj, po dhe në sfond shof ndryshime, do të ketë dinamik. Dhe do të thosha që është në të mirë në shqiptarëve kjo lloj dinamike, që do të vijë sigurisht nga shtimi i vëmendjes së Shteteve Bashkuara të Amerikës, masi presidenti Trump është në vitin e dytë se tu është pushtetit të tia, edhe do tjetë mi vëmëndshëm edhe kashi vëndeve që nuk ka patur vëmëndjen në momentin e parë. Zoti Trump sot për shumë është në kuotat më të larta të besimit Amerikan, edhe nuk është problemi Zoti Trump për ta gjykuar shqiptarët dhe politika shqiptare. Sepse të shikosh televizionet e këtushme, të duken si televizione që nuk kanë lidhje me realitetin atje. Është për ta duke që të gjitha këto pra janë vazhdim e qeverisë. Ajo që ato i hedhin për publikun, pra mediat e këtushme edhe në raport me Zotin Trump. Kështu që unë shpresoj se edhe shqiptarët kanë fakt një ngutë, kanë një ankth për këtë vit që vjen, se kush do të jenë zhvillimet politike, po besoj që ato do të jenë në favor të shqiptarëve, edhe besoj që do të kemi në një rotacion, unë shpresoj që tjetë i butë rotacioni politik, edhe sigurisht me një pjesëmarje, se nuk është thjesht këtu ambicia për të marë pushtetin. Problemi është se si do të qeverisësh, dhe stabiliteti i qeverisjes, stabiliteti programor, maturia për qeverisur, dhe për të ndryshuar, për të avon një shtat ekonomik vëndin. Jo thjesht marim pushtetin edhe bëjmë pak më ndryshën se bëjmë si ata që kanë qëndje. Kështu që unë do të thosha që opozita këtu është, nga rrëth kësaj, por o të lëhet pra për të kryuar një stabilitet të mendimi dhe një platformë të qëndryshme, për cilin do të elaborojmë nga gjatë këti vitin që vjenë. Faleminderit që kështë studio. Faleminderit që në të ngëri në imela, po unë ndërë se arit e qëllimit të zikësot. Jo, vetë një mesaj për festat e fundit, për të ruar gjithë teleqikusit tuaj dhe çdo shqiptar, për një vit më të mbarë, gëzime harmonit kënë edhe me gjithë varfërin që ju lakë të qeverisje. Shma vëzet, faleminderit i nderuar, Artur. Të nderuar të shkurt, ishim me kryetarin e Ballit Kombëtar Demokratëve në Artur Rossi, me cilën unë shkurt dhe duke i lënë atyre problemeve që duhen, diskutova për këtë fund viti se që politik do të kemi. Ai na dha shpresë. Faleminderit për mëndje.